Në rajonat prindimore, situata e zjarreve po përkeqësohet. Që nga vitet 70 kemi parë një rritje prej 5 herë të zjarreve. Për çdo 20 zjarre që kishim në vitet 70, sot kemi 100. Ajo thotë se edhe sipërfaqet e djegura janë dyfishuar. Ndryshimet klimatike kanë sjellë temperatura më të ngrohta dhe lëvizje të rreshjeve të dëborës dhe shiut, duke shkaktuar edhe vite të thata edhe të lagështa, duke rritur rrezikun e zjarrit. Gjatë viteve të lagështa, rritet bimësia e shëndetshme, që në vitet të thata bëhet burim i fuqishëm zjarri. Veçanërisht zjarret që fillojnë në shkurre, në zonat në rrëst kodrave, pran zonave të banuara, se zjarret që po shkrumbojnë Kalifornin. Është shtuar numri popullsisë në zonat ku bien zjarre dhe po ndërtojnë shtëpi në linjat e zjarrit, po ashtu dhe dora njerëzit po shkakton zjarre. Defektet në pajisje dhe rrëzimi i shtyllave të tensionit kanë shkaktuar shumë zjarre, ndoshta edhe tanishmet në Kaliforni. Po ashtu dhe kampiset e madje fishek zjarret janë shkaktar të zjarreve. Profesori Westerling thotë se menaxhimi i mirë i pyllit, tashmë e theksuar edhe nga presidenti Trump, është i rëndësishëm në reduktimin e intensitetit të disa zjarreve, por se këto zjarre nuk filluan në pyje. Është vërtet se në disa vende dhe disa zjarre, mënyra se si është menaxhuar zjarri më pashëm mund të ketë efekt të madh në ashpërsinë e zjarrit pasues, por po shohim zjarre në zona gjithnjë më të mëdha, me më shumë intensitet dhe me bimësi nga më të ndryshmet. Emrusi i përbashkët, thot ai, është ndryshimi i klimës. Njëri prej zjarrave u përhap me shpejtësi të tillë sa që ishte i pamundur të kontrollohej. Profesori Shabalk thot se një presje 8 milion shtëpi në pjesën perëndimore të Amerikës janë në rrezik të madh nga zjarri, një sfidë që kërkon veprim në shumë fronte.